Mixte spektrum. Këtu jam në studion e profesor Sytkis. Është sigurisht një mik I vjetër, jo vetëm emisioneve, jemi miq të vjetër edhe të shumë bisedave. Emisioneve dhe njëkohësisht edhe produkteve, po themi, qytetare midis nesh. Profesor Sytkia, mirë se djej, faleminderës që më ftove dhe jam këtu. Edhe një gjësisht që të ftova dhe pranove. Mirë se u takum. Mirë se u takum, kjo është fjala më kur. Ne kemi profesor shumë biseda edhe në kafe dhe edhe kur takohemi bashkë dhe sigurisht që unë vi këtu kënaqem këtë studia jote, nuk është thjesht ngjyra që një njeri gati. Ka dhe konvergim mendimi shpesh, janë shumë gjëra që e bën një bisedë. Të pamarrume. Të pamarrume, eksakt. Po që vazhdon normalisht. Për Sytkia, unë shoh rreth e përqark, po sidomos këtu mas mejet, janë disa veprat të një ekspoziteve të fundit. Në të vërtet nuk kemi pas kohë që në media të flasin për te. Ekspozita e fundit e juaj, në qofë se nuk gaboj. A flasin 5 minuta, po. Mjep një mendim post-ekspozit? Po, kjo është një ekspozit që unë në fakt kisha kohë, që më ndosha me ideja e konvergimit të forms edhe të mendimit të volumit të sipërfaqeve, ideja konvergimit të njerëzit mërëna vetës, ideja konvergimit mes një tjetërit, mes tjerëve dhe neshë, të thonë njësë dhe në shumës, është një njësi, është një fenomen I pa fund, ku në base sa më shumë që konvergosh, në që ose mund të vazhdoj me të njëtin term, sa më shumë që bisedon, sa më shumë që kërkon alternativa, kërkon mundësi, dhe sa ma shumë që bën një aljash me një me tuja, një aljash me një me tjerëve. Exakt, dhe kjo është termi gjithmonë gjithër. Ideja jame ka kënë kja pekishë, sepse kur kërët një aljash I gjetën, atëherë metali bëjë gjithmonë maj fort. Kjo ka kënë ideja jame, që në përmjet të materialis me shku tek ajo tek shpirtnore. Njërë që dhe njërë më mërë në vete, sa ma I plot që t'jetë, sa ma aljash që t'jetë, aqë ma, s'po thëm, ma I fort, aqë ma I plot është. Normalisht, ma I plotësuar. Ma I plotësuar. Dhe ideja që me këndë sa ma I plotësuar është ide e pa fundme për mu, që masë nuk mbrejet kur, është pa infinit, Po me hynë në hullin e kësaj, e këti termi, po thëmë, ku ti ke nevojt, ose ku shdo ka nevojt, shdo ditë më atë e për ketë një konvergim më në vetës, për me shpeshirë me gjithë dhe vetën, dhe me nxirë dhe atë që atë aljashën e mërënshëm. Besoj se mërim në atë konceptin që Shpesherë, thojmë më rëndome dhe ose në njërë më nëshet Jo më rëndësin që ka Kur thuë që dikush, ose Filania, ka I formin të mirë Ka një përshtatet mirë me shesnin, ka një mardhanet mirë me njerëzit Banxane duhun Sepse pikirë se ka ba këtë aljashën e mërëndëshëm Ku Si thash më pare, ashtë I pafun Ashtë gjithmonë kërkim Dhe dhe të urojshë që gjithdo kush ta kërkote si fenomen, ta zjanote si fenomen, ta shtyde si fenomen, sepse në fund një popull, një njeri sa ma I kulturum, sa ma I formum që e, që është një gjithmonë është ma e plëcume. Kjo ka një ideja jeme e kësaj ekspozite, dhe në pikesh ka marrë pothuaj që gjithë ekspozite e përshkon një lloj metalit, shpesher I artë, shpesher I bronzë, shpesher I një metal pa ngjyrë, shpesher një metal I erë,
Shoqëri më tan me shumë ndriçim ku si thosh më parë kur këto bashkohen, kur këto propunohen, kur aliazhi është i gjetur, gjithmonë metali është më i fort. Normalisht. Po e përcaktoj thjesht me një termin më i fort. Nërsa në aspektin shpirtënor është më i gjan, është më i plotësuar, është më i tejdukshëm. Ky ishte po themi ai filli për shkruesin i ekspozitës. I ekspozitës. Në fakt këtë ekspozitë kisha 2 vjet që kisha filluar. E kemi lajmëruar në një emision tjetër bashkë. Kisha filluar me Nërtub dhe po shpeshherë notoshën paqartësi sepse më bën një ekspozitë personale të këtij karakterit ose të tyre karaktereve. Nuk ka shokolajt. Qartë, normalisht. Ku mi ekspozit në zotron një mëndim, ashtë një motiv ku e përshkun gjitha ekspozitin, sepse në fakt, kjo është një fenomen e ekspozitove që të nërtojnë jashtë, ekspozitet personale. Qartë, normalisht. Jo me ullje ngritit që shkina mësuna, me pejsaje, me portrete, me këtë. Ekspozitet ka ma, ashtë e unifikume, ka ma unitet, ka një gjunë që e përshkun gjitha ekspozitin, e përbasht në vetë vete edhe është një aliazh. Exact. Mënyrë se si e ndërton ekspozitën. Dhe kjo ekspozitë i kaloi pothuajse ato fazat që e natyrshme që një ekspozitë e këtij karakterit duhet dalin sa më plot. Do ta thotë fjalën vet me idenë e parë, me mendimin që ke ka me shtysin që ke pas për ndërtuar ekspozitë karakterit të tij. Bile, unë nja 6 punët e pare që kisha hedhë, i mora para 2 vite që i mora në Austrinë, në Gratë që kisha një ekspozitë. Diçka u shqitë edhe prej kësaj serije, nuk u dosha me prish serinë me të ndërë. Normalisht, zdojtë prej kësë seranë, po themi. Sepse artisti, për me kënë, për me nërtuar si duhet, do të ketë një film që e përshkën që në ekspozitën dhe kur prishet pak, i këtë një nas, po themi. Duhet të rrisjellë është aherë konceptit. Exakt. Po thëmë, global që ti e ke menu që mos të prishet, mos të ketë thymi ekspozitët. Tjeta aje që stash më vërrat, jetë një ekspozitët unike. Ok. Mësënej, unë, ose më i këtë pas të ajmë, unë përfojsa me rindërtu dhe herë idejnë filestare, me rikonceptu gjithmonë tek mardhanja mes mes ati fenomen që thashtë më përpara, kur dy njerës, dy fenomenë, dy metale, dy sene, tre, katër, ose bashkohen dhe kjerën një aljash, gjithmonë është aje produkti është gjithmonë ma i plotë. Në të ndrejten, isha mjafti i mushën edhe më pëlqetësh si ideje si koncept nërtimi kësa ekspozite. Masa me doshe se mund tjetë diçka që edhe për mu diçka e reke. E doshe një piktur, një ekspozit pak ma të qetë sësa ekspozit tjera, ku ka një fije ma të vrullshme, ma ekspresive, e ma impresioniste. Qarë. Masa doshe në vetë vete kisha nevoj për pak qetësi. Sepse qetësi dhe siguri, kur përflasin. Qetësi dhe siguri dhe një, ku bate për një farë qetësijet dhe një farë sigurit profesionalitetit. Exact. Që vjen një fasë të që mase duhet pikturë me kënë pak ma shtrime. Mos tjetë me këte... Jo ka që lurice. Këtë lurice, bravo. Dhe... Gjithësësi isha e qartë në kokë. Dhe thjeshtë duhesh vetëm ta prodhoje ose të materializoje këte ide që kisha në kokë. Po si që të shedim gjithë që Covid-i nërpreu jetë, dhe më nërpreu idejet për një ekspozitë. Idejet e punë dhe vepë. Dhe një farë mënyrët pat një periodë që dhe fizikisht hoqa dorë, nuk piktorovë ama në drejtim të kësaj ideje që kisha. Po ama në kokë disi e kisha qartë disi nështë ta e tërbulloj situata, sepse edhe gjana
ngjarje që mase ishin papritur për periudhën që kaluam. Dhe pa pak nga pak me qetësimin e situatës fillova të sillem edhe një herë ides dhe një pjesë të këtyre punëve që kisha i vunë edhe herë në studio dhe fillova të shoh edhe herë me sy pak tjetër dhe mbritën një farë konkluzion që kisha bërë mirë që isha ndërprerë ekspozitën, isha ndërprerë punën sepse po shihsha pak më gjatë. Dhe produktin e parë më dukt vetëm një impresion, nuk ishte një produkt ku edhe unë tashmë jo më spektatori mund të ndalet. Ndoshta edhe pandemia vetë ka bërë punën e saj. Të ka bërë. E kam cilësuar në Facebook dhe shkruaj një status temi ku ndoshta ishte më mirë. Ndoshta ishte më mirë sepse bani një farë refleksionit në mëna vetes edhe mëna përderisa të detyron të retushosh edhe pastaj të zhvillosh më tepër. Patjetër. Mëna saj që ço do të paraqesë. Qartë. Dhe disi në këtë rikonceptim edhe disa punë që i kisha të fasë parë që edhe në Austriu pëlqejnë, edhe mund një farë mënyrë në tërhiqin, fillova të ripunoj. Me idejnë tashmë asaj që mas e ekspozitën duhet nërtu në nëshë. Qartë. Duhet jetë i fije ma solide, duhet jetë pak ma gjanë, nështë pak ma qetë, një qëtësi, dhe më thonë, pak a shumë kështu jo ma kalimtare, po i qëtësi ku nalesh edhe shikon dhe gjënë vend dhe fillon dhe komunikon me këtë qëtësi në mërënshme që unë ndosha me e transmitur këtë punë të e. Po thuj që gjitha punë që kishat parët, i kam ripunu, është mërëna karakterit e mësion, përgjësi dhe ekspozitën që kisha para disa videve me të blokë maja, ishe ekspozit që prej tjerëzë më ishtë mirë, në atë fazë dhe unë ishe shumë i knasën, po pothuj që gjithë i kam ripunu. Sigurisht është një gjatë pozitive, për mështë që njëri u menimi evolon, kërkesa evolon mërëna të e, disi në i farë mënyrët gati të kohës fizike duhet pak edhe të situatet për shtatesh, po të të flasësht me gjuhën e kohës. Në qëse piktura fillon e del, është një përqesë ku ti nuk e ke thanë fjallin si duhet. Në qëse piktura fillon e del, dhe jeshtë kohët, unë mërëna me të kërkër të asilin kohë. Pa prish konstruktin, pa shkatru gjithshka, po mërëna asaj që ke nërtu, të rinërtësht, të pasurësht dhe të rinërtësht, gjashim ka funksionu mirë, në përgjësi, në përthëm karierën teme, i rishof punë. Derin piken ku është qëdiqme, fitoj një qëtësirit mërënshme, kur puna marën, unë nuk di me thonë se marën puna. Për nërë të vendishme, po të pa vendishme, fitoj një qëtësi. Edhe të nduket që kur puna ka shkuen. Dhe me thonë, të shkuen u kry. Të shkuen u kry. Kështu që eri pashë dhe herë, këte edhe filloj që produktit mërte edhe pak jetë mërte shtyns, të rikonceptosh, të riformatosh dhe kur bani një fazë që të shtima e kisha kaluet fazën kritike që fillestare që nuk e disha si do tjetë. Fillova me një vidin pak ma qetë, pa dhe ma detyrus, nëjë vetës. Shtyns edhe për këtë ishë edhe drejtori galerisë Fatmir Juka, që bilek ishe nevojtëm, miri, hajtëm shif pak se jam një fasë që kam nevojt pak për një hostajtëm. Edhe... Shtytje, patje. Shtytje, sigurisht. Po miri e bërë shumë mirë. Ja, ja, patje, dhe ka... Kusht do bjën bështlesja? Ma dhe më të punë tona, bështlesjet janë afer me shoshtë në gjatë kohës. Qartë. Edhe... Thënë drejtën edhe miri e kështë pa pozitivisht që në fillim, se kështë mi se duhu mi sen se e në dha afer me fizikisht, po. E kështë përqy i denë dhe kërkojnë me qenë se më një vitë përpara në e në lumë, që përsaktu kohën ku mund bashkë, se që është më përpara ekspozita e rekonceptu me i bani mirë kohë e bështlekot e pandemisë,
Dhe të dy bashkë, sigurisht, edhe atë si unë kisha nevojë pak për shtysë, e gjithat e mirin, dhe më thotë që këtë e shmëri duhet të bëjmë. Kështë një fasë si me detyrojë të shmëri, se u caktu data, u caktu kohë, u caktu vendin, atëherë që lorë... E që u rëthove, si me thënë, si që më qëkoj e ma. Jëtë detyrim rënda vetër, po detyrim edhe me ata që ke... Exact, normalisht. Që ke marrëdhënie, që ke detyrim si ma oficial, si të... Exact, ma zyrtar. Kështu që... Ashtu si që ba, ashtu si që konceptu, në prajs punë sa unë baji 10-12 punë, 15 punë, e sala vogën, unë njëm komat aty. Normal. Sepse besi kam një, dhe më në mënyrë se si ku kam ekspozu, sa kam ekspozu, se si jam paracit, ka sjell një eksperiencë të nevojshme, dhe më zërshme që piktura ka muri ku varet piktura ka aqë rëndësi sa piktura. Pa tjetë. Ka shumë rëndësi, sepse nështë ta kene bizitu dhe më për para, ku kam ekspozu shumë jashtë, Po ka pas rrasi që i kam hek punë, në studio e në duke shumë mirë, në salë i kam hek në një punë që nuk më rikëte shumë mirë. Që që një farë mënyrët, aji shqecimi pari që si duke në salë... Në atë midis, po themi. Në atë midis, në salë madhe, nërshë nga studio, ku e në punë janë të afrë, janë të njeshënë, dhe nuk mund të vesh notën vetës. Kështu që, kur e nërë të më shpëzit, pas që rritë e mirë. Këtë mirë kështë, me thënë dhe nuk isha i knaqë, dhe nuk jam taman i knaqë, dhe ka shumë mundësi që një pjesë të një prapë të riponoj, po në një farë mënyrët, ekspozita dhe tha fjallën e vetë, kolegë, aqë sa unë pata mundësi me bisedu, e këshin prejtë shumë mirë, në përgjësi nuk më pëllëqen shumë me ba shumë marketing, sepse kam një loj kështu konceptit që marketingun të bëjnë vetë puna. Normalisht. Unë nuk kam nevoj me... Reklamat duhet dali vetë nga produkti i punës. Normalisht, në kohën e së është me marketingun është jashtë zakonisht. Shumë rëndësishëm, pa tjetër. Shumë rëndësishëm. Po, në kushtet tona, në fazën që është ardhjo, në nivellit që është ardhjo, marketingun masën nuk funksionën. Unë kam pasë rrasë e jashtë që... Më kanë kërku punë me blejë, kam shqit mjaftë. Po kështë rrasë e një koleksionistit Gjerman ku më kërkoj një punë. U morën vesh për një lëvizje të çmimit, po nuk unë ima. Në ekspozitën tjetër që kisha, erdi, ishe eftu me erdi dhe unë e pyta, pse i thash nuk është të shukas e japona. Thonë, kam pa në civin tamë, dhe ti nuk ishë një civik shumë të marketume. Sepse unë jam kolesin dhe i bledhe i 6 punë. Në qofë se nuk e ke këtë marketingin e duhet... Shtë ishtë drektar vepra shumë. A, shtë, atje funksionën, po marketingu të enda në këtë fazë nuk funksionën. Marketingu bile funksionën dhe në atë pikën që thjesht ban një lejmin televizion dhe njaj është... Aty fillon dhe marrën në këtë. Bile kur... Në ekspozitën e fundit që kisha në Gratë, më thot një miki jemi gazetar, më thot bajnë edhe një kërnik, thot po bajnë një emision, nuk mundëm i thot me bajnë mësirma. Nuk mundëm sepse duke sikur po e shtyn të vetë punën drejt një loj nivellit që ajo ka nevoj me kënë. Masë nështë kishë edhe një pjesë e bicës tonë ku punë artistit, ka nevoj të shtimam mu... Do t'i divulgohet, do t'i bëhet reklama e t'urështë. Pa t'jetë reklama, pa ka nevoj mu formalizu. Qak, qak. Sepse vazhdojnë të kënëm me kënë pikturë, me që është të flasim për këtë fush, vazhdojnë me kënë kësu sporadike. Bile me thënë atë gjungën tonë, kështu më mërë me ne mu më duke shumë e bukur, mu specialistë. Normal. Sepse... Êshtë një super subjektivizm që gati është informale, si me thënë, edhe biseta për të... Që e dëmtonë shumë punin e artistit dhe punin e vlerave. Nërko që, po këtëm për anëim, sepse e në mësu me i marë si shemoj pika referimit,
autor, romancieri, aktori, muzikanti, piktori janë të kuotum. Qartë, normalisht. Edhe kjo përcakton pastaj vendin ku është. Kjo përcakton. Eksakt. Dhe kjo më thonë e bën besueshëm atë produktin. Qartë. E bën besueshëm aktrimin, e bën besueshëm muzikantin, artin përgjithësi. Artin përgjithësi dhe e bën shumë të njëkun. Edhe veprat se jep veprat në fund është një treg, po themi, ajo është bursa e artit. Kështu funksionon, kështu funksionon. Profesor, kam një pyetje, pastaj mund t'i kthehemi prapë këtij lloji diskursi. Po, më vjen mendë një pyetje e tillë. Para shumë vitesh, në 2011, po bëja pinakotekën e muzeut Shkodrës. Një nga veprat e Shytk Ibrahimit, aty është edhe Uso Kuka. Po. Më duket e vitit 1981 dhe ne bashkë me Fatmirin. Dikon, po. Aty, nuk e di, 1981-82, diçka në këtë periudhë. Vendosëm edhe pozicionin e nesër. Të shikonim veprën atë kohë dhe mundoheshim të merrnim me mend edhe ku ka qenë në artin e tij në atë kohë Shytk Ibrahimi. Të pyetja është e tillë. S'pakut nga ajo lloj vepre, e futur në muze, kot nuk e kanë futur, nuk është thjesht heroizmi i Osokukës, është edhe vepra. Ka një... Ka vlerën e saj. Që ka ndryshuar në... Jo thjesht në artin e Shytk Ibrahimit, po që ka ndryshuar në mentalitetin e ti? Kras rritjes profesionale që kjo është e kuptushme. Që ka ndryshuar si art e... piktori, po tema, dhe profesor Shytk Ibrahimit? Më tonë, me drejtë në bëse, unë jam përpjek me lëviz mërëna vetës. Gjithmonë mërëna vetës. Sepse hapja e vendit tonë, dalja e njerëzë jashtë, kontakti me... Largimi nga izolimi dikurshëm. Së të mos kontakti artistëve me artin jashtë, sot një fenomen që edhe ishtë edhe ashtë i përkoshëm dhe ka me kënë kalimtar, ku për të ba shumë të rejsh, për të ba kështu kontemporan, fillon së dhe një artë të bruto. Ashtu që shë mërshën e riprodhoshin në Shqipëni dhe për me kriju trek, për me kriju të rejshet, për me kriju personalitet, dhe këlloj artë... Përbëmbo dhe artë që s'kanë mujtë me e bo, që se kanë përdojrë do... Se kanë përdojrë. Normalisht. Po, Lvizja... Edhe bile, boshin, falë, boshin një artë vjetër, 1920-es, ose 30-es, që këtu e interpretorin për artë modernë. Nërko që ati ishte ishë në kohë. Nësa fenomenet të ubolta... Fenomenet tila, përpare. Të ubolta ku... Me të ndrenë me... Unë një ishe film që ofse do të bishën këte... Gratsk, po themi. Kanë gratsk, sepse kam dalë shumë heret, kam dalë qyshë ma të njëshin. Dhe nuk... Bilet nuk një ishe rrhat me bo këtë lojate, të kuptën. Nuk mund dilje dhe nga vetja, me sa duke. Jo, pa diskutim. Mirë po... Ashtë ajo që thoni ju, po sile shrët vetës. Po sile shrët vetës. Mirë po... Lidhe me këte pytin që më bane, me sen se kë fenomen nuk ba shumë dominan. Dhe pat shumë spekulimi. Dere në pikësa që edhe artista që nuk kishën e vlerë dominante dhe një farë mënyrët, filluën të bashën të kërkum, sepse pikërshë sëllën një artë të stampum, ka dirë, në që se mund të qëmë kështu, dhe sidomos fillim funksionën kjo, sepse nështë ambjendet tonë kështë nevoj për një artë ma bashkohorë. Edhe muret tona dhe pjesët e kuzhinëve kishin nevoj. Po, pesha e duhen nuk ishte. Autenticiteti dhe artë i vërtet. Ko sëllë një artë që nuk ashtë jodit, dhe mënë gjithmonë ashtë i lejtë. Normalisht. Mirë po, në drejtim të kësaj... Fillon butaforia, po themi, ose surrugato. Se shpëthodhe një artistë kosovarë, kur dole modernizni, u trefishu në artistët. Pikërshë sepse, kështë pika referimit ku në mënyrë artificiale, fillon më bëjë një artë shumë i letë, shumë i tjeshtë, pak deklamativ, pak reklam, e kryo funksionjeve që kishte, po të shi, të shimon nuk, edhe shia e njerëzve ka... E
Evoluosh, përforcuosh, rregulluar. E shikohet ndryshe, nuk është më e auria që ishte në fillim për për të janë profilizuar, kanë kërkesa më të mëdha, ekzigjent. Lidhe me gjitha këto, këto që domun psoj arti jon. Un nuk nisha rreth, tashmë para nuk nisha i fym. Po fjala që do të më thonë që nuk nisha rreth me bë diçka që nuk është e mia. Eksakt. Dhe pikërisht unë pyetje të pyetja që mbani këtu ishte edhe edhe ajo domun ajo pikë referimi që un kam pas gjatë gjithë kohës në krijimtarisëme. Dhe po ta vesh re peneli jem në gjohet ose shihet ose ka fillimin dhe vazhdimsin që që në fillesë dhe saj, që në të tablot e para ku morën pjesë në ekspozitet lokale dhe komptare. Qarë të normalisht. Dhe duke lëvizër mërëna vetës, jem shumë i knaqën që kam rritë me bakto. Normalisht, po tjetër. Sigurisht se... Që vëtë impronë së pakot, ose këtë një shenjë pa ndryshushme. Pa tjetër, një duke lisë mërën e vetës, dhe mund të ke aftësin me u transformu mërën e vetës, ke aftësin me demonstru mërën e vetës. Transformimin, po mërën e gjinis, ose mërën e aftësive, ose aftësis. Nuk e disë të qyte, po mërgullis tane, të artit tane. Pa dalë jashtë, pa imitur. Rruga jote të shtima. Rruga jote është e hapur, është përcaktume. Është një formë që ose mund ta quaj e një trajtshme. Po, po. ADN e një piktori e cili pastaj ka suksesin mbi bazën e saj. Besoj se kjo është shumë e rëndësishme. Këto në këto kontakte që kam pas jashtë sigurisht, sepse gjithmonë një frerë jashtë ku auditoria është shumë më e civilizuar dhe i kualifikuar. Shumë i kualifikuar. Eksakt. Shumë e shije. Dhe kur shikon që reagon pozitivisht në këtyne gjanave që janë mërëna të jetë, që nuk është një artë i... Që kupton që ky artë është ky, i joti, personali i joti. Është i brumën të ti dhe nuk është... Sepse atje shpesherë thuhet që aja kena paket. Dhe ta qmontojnë për herët e që ke bërë, sepse... Edhe të shmobilizojnë edhe ty. Po, normalisht. Unë kam ja 2-3 shumë kështu referensat të këti loj karakterit që si shtofër ma përpare për pjek që të vëlloj mërëna vetës, të vëlloj. Pa tjetër. Halla kam, jo halla, pa kam shumë energji prap me evolu atë artën mërëna vetës, po hapat kur bëhen të solid, kur bëhen me vedije, kur bëhen me profesionalizm, nuk të lanë balë, jo. Normalisht edhe nuk largohen nga kënetë artistike. Bile, ishim në një nga këto vend të pranimit, hynë një grupa anglezi që një 7-8 veta dhe e pashë i reagun shumë mirë në ekspozitë. Edhe më pyten, nështë ta kam thonë në njëherë tjetër, se këto gjanë nuk nëllë dhe shpesh, adin, dhe më pyten, kush është artisti, më thonë, thashë unë jemë. Nga e jemë, thonë, thashë më Shqipënia. Më kam thonë tekstualisht shumë, si ka mundësi, nga i vendin fafër, më ardhë kë artë e Europian. Që gjithë një satisfakcioni pa papë. Pa tjetër, edhe pak fymje për vendin tënë, normalisht. Sigurisht fymje, po... Ashtë pa djeni e tynes, normalisht. Po, nuk mund të shmangë së asaj që... Eksakt, normalisht. Subjektivizmi tyre. Subjektivizmi tyre. Biledh, kur shikon që reagojnë një shumë dhe vanë, ti e thuhë, ne kam bërë punën e teme, atëherë jam në kohë, nuk kam dalë e ashkohet. Kjo është e shpisa eme që duke lëvizë mërëna vetit, mos dole shkohet. Kështu kam, dikush mund të kajtë një formë tjetër, në një shakur, të është mësu me pikturur në njërën e vetë, tradicionale ka funksionu, edhe ka metet aty. Unë mërëna vetit nuk kam nërmënd me metet aty. Pikërsh dhe kërë ekspozit ishte ekspozit e një qasje kretë tjetër. Që vërteton pikërish atë që kërkoja unë të tjetër. Mërëna vetit ke kalu fazat tuja, i ke zhvillu fazat tuja, i ke avancu fazat tuja, dhe fazat tuja kanë funksionu, e kanë dhënë rezultate. Profesor, diçka më përbi... Pak ma përpara në një paraqitjen e parvitshme që kisha në Gratë, kompania famshme Red Bull, që unë e kam dhe në Facebook, e kam nëmru pak, pa i kam bra pak tangent,
kërkojte me bletë diçka nga kinderia jeme. Jo nga ekspozita, sepse do të diçka ma ekstra. Unë çova një rreth i paraqita rreth 16-17 punë. Dhe si ishte çudi, po e veçanta ishte sepse u blen 17 punë nga kompania Red Bull. Gjallë që të regonë prapë që ja, si tush investimi, kërkesa më rënda vetët, rezultati, se ka rrë kur vjen, kur kanë shumë, dhe rezultati vjen, të pështysa shumë, të pështysa faksion shumë, sepse u ble nga një kompani në ma... Sigurisht. Ma precizioze. Super precizioze dhe ma... Super precizioze dhe kam lemru që një kompani që financën formula unën, o të bëgjë, ka ble disa punë. Pra e në disa njare që pamërësish nga vene, bile se unë nështë nuk e përfonova kontaktin me këte grupin e këtyne, a ishin dëshamirës, a ishin kritikë, a ishin artistë, a ishin koleksionistë, nuk e di, nuk nuk më rrita me pyt, se s'më lanë kohë me pyt, sepse dollin, sa pa i thash, nga Shqipënia dollin, i thash, i lutin një minut, i thash. Unë i thash, bi këta që ju e qmoni, i thash, sepse unë ulltoj vazhdimisht dhe rrinë kontakt me qënda ulltoj ju. Atër, në një loj format, njërju, ose artisti, në që ose më të qujmë kështu, e gjenë rrugtimin e vetë, e gjenë atë qasin vetë me atë që prodhohet në vendet ku arti ka një standart mjaft mirë dhe pikërisht nga vendi atë ku aty kishte jashtë kishte injeksioni që kjo duke që është një artë mesdhetar sepse ka ngjyra ka dritshëm dhe ka potencë. Gjatë që ishte shumë pozitive për atë që njëru në njërë të vazhdushme, unë të pakten e kërkoj më rrëna vetës. Që tjetë arti i dilit ton, i dritë ton... Qartë, normalisht. Që... Po temi i paralelit ton, exakt. Sepse, ti sidhë më dherë opinionet më përpashme... Ne jemi edhe balkanikë dhe mesdhetarë, në do të kemi pa tjetër të bëjarë. Shumë që kanë dalë jashtë, kanë cilë një artë e vendeve të veriut, ku ka pak dritë, ku ka shumë smog, ku ka... Një urbanitet të vrashtë, po temi, exakt. Kjo ka sjellet fenomenin që nuk para pëlqejnë, sepse nuk është jote. Exakt, nuk është gjumë jote. Profesor, kjo është pyetja e fundit, pastaj mbyllen bani si doni ju. Desha të bisedoj pak për si përfaqësorin edhe subjektivizmin në art, edhe në pikturë. Pra themi arti edhe piktura. Po qesha me ato miqtë e mi, miqtë e përbashkët tonët në galeri. Këto është shiko, se bjetën edhe ti, thot, i qka. Unë pëj nge, budalek temin. E shikoj kështu, desha mjo përgjit me një farë mënyre gjysë mësë ironisë me ironi të plotit. E më përsi, nëllë këtë fenomenin, e mund të marrë edhe unë bëj di qka, edhe ka mundësi që të nëllë i kjo. Vinë e shofin, bezbektiz, që të do këtë gazetarë, edhe me këtë punë është nga trupi, po në qofë se unë ati, asaj vepre, i ve emrin, së të ki brejimi, dikush mund të thotë, wow, çfar arti, çfar mrekullie, që ngjyra, dikush tjetër thotë, ai që njeh thotë, me të vërtetë është profesor Shetkia ky që e ka bërë këtë punë. Ideja, pyetja është e tillë. Është e vërtetë, arti është subjektiv. Po, subjektiv është. Subjektivizëm sepse është shumë individualizëm. Pikërisht për me shmang subjektivizmin. Në perëndim është formalizuar. Formalizuar, pikërisht. Po, unë e sqarova, ne e sqarova këtë bisedë, dhe desha të bëj një pyetje të tillë, domethënë, desha të shkoj drejt këtij drejtimi. Ne sot, çfarë arti bëjmë? Se përpara pyeta për ju, e dija, pak a shumë përgjigjen, por ju dhat një përgjigje shterruese për veten. Në fakt, çfarë jemi duke bërë ne? Po bëjmë ne për artin? Sa në kohë është ky art? Sa i përgjigjet interesave të kohës? Nuk e kam thjesht për interesat politike, interesat shoqërore. Se shpesh ne i ngatrojmë interesin e bëjmë gjithçka në politikë, por nuk është gjithçka politike, është në funksionin e vet. Në funksionin e vet, domethënë si sillet arti sa kontemporan është me kërkesën me ndjesitë e shoqërisë, me zhvillimin shoqëror. E di pse profesor,
zhvillimi teknologjik është i jashtëzakonshëm. Arti I përgjigjet këtij zhvillimi teknologjik, sapo the formalizimin. Janë rritet të gjitha. Domethënë I kemi paralel sa arti I sotëm, sa piktura e sotëm I përgjigjet edhe jetës sotme. Kjo është pyetja. Tu ka fundamentet janë nga më të ndryshmet, besoj, për arsye sepse se sot më përpara një kategori që kërkojnë me sjellët izi art, artin e letë, artin e kolajt atin, nuk do të mungojnë kur kjo kategori, që kënë artin e letë, artin këtë demonstrativ, artin pa... Pa nuk ditë vizatojë edhe bënë bëshë gëravina dhe... Artin pa peshë, artin thjeshtë kështu... Butafori, dhe ma mirë, dhe shumë dhe artin deklamativ, po tjetë dhe ma mirë butafori, do të ketë pa diskutim. Artistat të këti nivellit, s'ka me mungu urë. Êshtë një stres, që është e tingur. Fatë njështë e fatë keci, s'ka me mungu urë. Mirë po, problemi është të një këndërshtim personal që ka artisti me atë që banë, me materialin që mërë dhe me atë që transmiton. Në qovë se, mëse gjunga është gjunga që zgjëti, është gjunga e thjesht, jo letë, është gjunë pak ma komplikuar. Êshtë komplikuar si kohë, apo se është komplikuar si I përgjigjet? Kja pra, gjunë është sa ti ki pike referimit me kohën, me atë që I bëndë, me atë që para që... Sigurisht, është të dimensioni, në një hapsirë, në kohë dhe pa tjetër. Kjo është qëllë nëse atë që arti, në që ose metet I letë, I pa peshë, nuk është funksionit vetë. Normal. Estetik. Nuk është funksionin... A së do të gjasë përpichet me kohë? Absolutisht. Nërsa, në qëse ti kërkan ti teknikisht, pra formalisht, edhe, si tush, shpirtnisht, përpichesht të afrosh spektatorin shpesher të dukurit e kohës, të dukurit e se cilit prendesh dukurit e mrenshme, të mardhanit, të aljazhi, që kena mërëna nërës dhe aljarës që kena nërës I shështëni, ku përfëshien gjithë shka që nëllë... Ka një mjë arsye që dy mund të jashtë, absolutisht, absolutisht. Atëherë, arti është në funksionin vetë, arti është në rolin e vetë, arti është I kërkum, arti konsumohet. Normalit pëtë. Ashtë e vërtetat qësë, a që në muzeë, në galeri arti që fë, nështë atë 2-3 km, njerëzit në rallë për me hi me pa një vej për artit. Exactement. Pra arti ka hynë në jetin e përdiqme të funksionit vetë. Shë mëse e qartë. Kjo e bënë shumë përgjegjës artistin. Kjo e bënë shumë detyrus në asaj që të demonstrën. Sigurisht se, si të sashë më përpara artist që e bënë artin thjeshta për me jetu. Normalisht. E ribajnë, e kopjojnë, e bënë disa herë. Thjeshta përmitu dhe është një farë mënyrët funksionale që I shërben privatesht se cili për artisteve. Për në qovë se artisti ka interesa pak ma gjana, ka shikim ma gjanë, ka detyrim ma detyrus, naj vendit ku jetën, shëqnis ku banë pjesë, naj njerëzve që konsumojnë artin, Detyrimi është, si shra është më përrojnë, mëse detyruusë. Në kuadrin e kësaj, profe, dhe të shi, kjo do tjetë e fundit, nuk nga cëmëj më atë në këtë drejtin. Dikur kemi pas artë propagandistikë, nuk kemi pas kuti ikim. Ideologia ta detyronë, bile, artë revolucionarë nuk I ka, s'ka pas vetëm ajo kohë, ka pas edhe para saj kohë, mund të kete tani. Po mi disë këtyre, propagandës, artit propagandë, posterizimit, po temi, artit revolucionar, jo me kuptimin e revoltës, po në re-evolucion, edhe artit protestus në Shqipëri konceptohet, funksionon? Ajo arti protestus në përgjësi, këto në përëndim të vendë, gjithmonë, I referojnë në vendë ku... Normalisht, pa tjetër. Ka fillu me dalë në rrugë. Qarë-qarë. Dhe atë loj artit e pan kujtë që të shkojnë nëjë. Merë një kovë, dy kovë a bojë, një penetë... Një instalacion aty, ose edhe vetë një pami, një dufi... Demonstranë në mënyrën empirike shumë... Bile ka erë dhe me vlerat malë, ja? Me dhe me vlerat ku gjithësësi prapë shështinjen nuk është pasivjen në esaj... Qarë-qarë të rrugë.
Po arti protestës, arti vërtet nuk prodhohet në studio, nuk prodhohet në galeri. Në studio, në galeri, në muze prodhohet arti i nivelit ku ngacmon atë që ka ndodhur mërna njerëzit, atë që ka ndodhur mërna fenomenet, atë që ka ndodhur mërna senit. Ku është një kompleks gjanësh që krijon një marrëdhënie të thellë, të pandashme mes rolit që ka arti jo ma protestues, jo ma deklamativ, jo ma demonstrues, po ku... Gati shpirtëror, filozofik, mistik... Shumë filozofik, sa që një nga klientët e mi në Austri më thoshte që kështë bletë disa punë të mija dhe më thote që nuk delë pa i pa punë të uja në punë, dhe kam lënë një punë që më pëlqen të dera, dhe e shof dhe ndjen me njësi prej në ditë, filloj ditë me njësi që më jep piktura jote. Pra në qofë se, dhe më dhe, arti ka shku në këte punë që nga të shmonë, atë... Brëndini njëriut, po të temi... Atë aljazën e mbranqën të njëriut, më dhe arti nështë funksionit. Eksakt. Nësaj arti i protestës, arti demonstrativ, është kalimtar, ban efekt, nuk është nuk ban efekt, po është për një kategori ku nuk kërkën artë më tepër që sa njajtë, sa demonstrojtë, atë sa shetë. Thjeshtë, pa vlera profesionale, thjeshtë nërtohet si që më mërë menja mu, dhe pa jartë konsumohet shpetë, marën shpetë dhe harrohet shpetë. Nësa vepra artit, ku ka pikish këtë marrëdhënien e mërëndshme mes të kategorive që e konsumojnë artit, me të pa fund. Ashtë një fjallë e bukur e Shëtërisit, Demitër Shëtërisit, vitën bërë përpara, kam lexuar ku thoshtë që në qofë një libër, një vepër artit, një film, ti kërkën me e paprap, aty është arti. Normalisht, pa tjetë. Sëpse, ke gjithë diçka. Ose mërëna vetës, ose diçka që dënë me mësu, ose diçka që dënë me perfekcionu mërëna vetës, pa ke gjithë të vepëratit. Kur vepëratit është në këtë funksion, ka... Nuk më thëmë se e ka kryu rullin e vetë, pa është në rullin e vetë. Se arti nuk e kryu në kur rullin e vetë. A gjithë mund rullin e vetë. Pa tjetë është spirale... Në mëndaj se kja është. Aja që shtysa që do të këtë... Kushtë do që dhe me banjë, ka që i vlenë, që i metet edhe që nuk harrohet. Për shë se tjetë falenderoj. A si jam, duke që kishim nevoj me bërë. Pa tjetër, nuk dhe tjetër fundit. Në fakt, ka i gjasë për sësajrë që i bajnë beseda, edhe fazat e besedave evolojnë, dhe vjeni pikë që, ose vjeni mojnë që njërë nevoj, ka me të vërtet nevoj më shprej. Pa tjetër. Falenderoj shumë. Beseda të bajnë. Hotel Golden Palace ka hapur dyert që nga muaj qershor, i pozicionuar në qendër të qytetit të Shkodrës, me arkitekturën më të veçantë e magjepse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më i arritur në të gjitha drejtimet. Me kapacitet për 66 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhoma me vaska e tjerë, me dy sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkime të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatimet shqiptare dhe italiane, me një bar dhe pasticëri me shije unike, e shumë shërbime të tjera e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf e një shërbim sa profesional po aq miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë shtuar. Hotel Golden Palace, ju mirëpret. Përshëndetje. Miq të Spektrum, një nga elementet më original, më të papërsëritshëm dhe njëkohësisht autentik që ka Shkodra, një nga elementet që e lidh shumë me perëndimin, po sidomos në shumë pak element që ka në trashëgiminë kohore të një lidhje me modelet british, është Villa Paget, saati inglizit.
sigurisht që ka një histori interesante, një blerje interesante dhe pastaj një shitje jo kaq shumë interesante të kësaj prone, por ndërtimi i një shatoje, një kule tipike british në qendër të Shkodrës. Por unë nuk do merrem me monumentin e kulturës i cili sigurisht si gjithë tjerat ka dhe problemet e tija. Ai ka qenë një muze historik dhe ka bërë në mënyrë të shkëlqyer punën e tij. Sot sigurisht nuk është ashtu. Unë e kam fjalën te dikur pronari i kësaj shatoje e bler nga familja Damnori. Për pronarin fantastik, të cilit në Shkodër i kanë thënë Lordi Paget. Në fakt vjen nga kujtimet e Hamdi Bushatit, i cili e trajton majorin George Paget si Lord, si njëri që kishte ardhur për të përhapur kishën anglikane, protestantizmin i thot, në fakt studiusi Hamdi Bushati, për të hapur një religion të ri në Shkodër dhe që nuk pati sukses, përveç një personit vetëm ai që e ruante shaton. Në të vërtet, majori Paget nuk është një përhapës i protestantizmit. Ishte një nga, për të ndërtuar kishën anglikane, për theme, ishte një nga elementet mbulues, kupertur, të një personi cili kishte mision, dhe të cilin, mision cilin e ka kryer në mënyrë të shkëlqyer. Në fakt, majori i kavaleris i dinastisë Cavendish nuk ishte lordi, lordi ishte i adi. Majori Paget, majori i kavaleris, ishte një person tepër simpatik dhe ishte i biri Alfred Paget. Alfred Paget është heroi, sigurisht është një par i anglisë, lord, dhe prej këtij titulli i thonë edhe të birit, lord, sigurisht. Heroi luftës Krimes, sigurisht në luftën e madhe që kishte midis Rusisë, çariste të asaj kohë, edhe otomanëve, perandorisë Osmane. Majori Paget ka punuar shumë kohë në shtabin e ushtrisë otomane, në shërbim. Sigurisht që i bënte shërbim mbretërisë bashkuar, sigurisht që ishte një person, dele dhe më vonë, në rolin e agenturës, e zbulimit, kundër zbulimit britanik, dhe sigurisht në Shkodër kishte ardhur për të kontrolluar të gjithë terrenin dhe atë çfarë po ndodhte. Dhe pa tjetër që bleu dhe shatone, e transformoi atë, ashtu si donte ai, duke ndërtuar, duke bërë dhe ndërtimin british, duke e bashkuar pak me orientalizmin ton, por duke ndërtuar kullat, duke ndërtuar sahatin, unë do të shpjegoj pastaj ç'ndodhi edhe me kullat. Majori Paget kishte qef që ishte edhe numismatik, ai mblidhte element të kulturave të ndryshme, sidomos në Ballkan. Dhe pastaj i dërgonte në Londër, i dërgonte në shumë duat thonë që ishte edhe matrapaz artis, pa nuk ishte ky problemi i madh i matrapazllëkut. Thjesht ai gjente dhe pastaj ne e quajmë matrapaz një njerëz që blen më lirë, shit më shtret, pa ajo është tregtia. Edhe, Villa Paget në fillim ashtu u dekorua, si me thënë, u rregullua. Por majori Paget është lobusi më i madh bashkë me Edith Durham, te njeriu që ka punuar më tepër për pavarësinë e Shqipërisë dhe që është britaniku Herbert. Ai është babai i krijimit të Shqipërisë londineze, kësaj që kemi ne sot. Në pamundësi që të jetë më tepër se sa kaq. Në qëfse ka një bust
ministri i jashtëm austriak në Shkodër, i cili është sigurisht njeriu që ka këmbgulur shumë në 1913, 12, 13, 14, për këtë Shqipëri që kemi, sidomos për Shkodrën, është Bestolti, normalisht i Herbert, është akoma më e rëndësishëm, sepse ai luante rolin e lobusit më të madh, jo vetëm në kancelerinë e Mbretërisë Bashkuar, por në gjithë kancelerinë në Shqipërinë londineze, në Londër ku bëheshin bisedimet. Dhe dy nga faktorët më të mëdhej të fakteve të mbledhura të lobimit të madh ishin Edith Durham dhe Majori Paçet. Ky është roli i tij. Dhe jo thjesht hapi protestantizmin, që në fakt nuk ishte protestantizmi, po ishte kisha anglikane. Pra që këtu shifet gabimi. Shpeshherë, austriakët kanë akuzuar Miss Durham për kontrabandën e armëve. Në fakt ajo merrte armët edhe i çonte në Malci. Edhe memorandumi i Gërçës është i monitoruar nga martiruar në mënyrë të shkëlqyeshme nga Miss Durham edhe sidomos nga Majori Paçet. Të gjithë bisedat e këtij modeli, por edhe ndërhyrja nga që e kishin shumë mirë edhe me otomanët, po e kishin shumë mirë edhe me valiun e qytetit. Sigurisht kishin lidhje të dyfishta dhe të trefishta. Mundoheshin që të bënin edhe punë edhe kundra ty dhe për tyre, njësoj si shpunojnë edhe agenturat. Majori Paçet ishte sigurisht numër njëshi. Shpeshherë, akuzat e mëdha të austriakëve për Miss Durham janë mbuluar nga Majori Paçet, nga ndërhyrjet e tij. Shpeshherë baulet e saj kanë kaluar nën diplomacinë e jashtëzakonshme dhe vulat e Majorit Paçet. Ai ishte një Cavendish, ishte një par i Anglisë. Sigurisht ishte biri i Alfred Paçet. Kishte një mbrojtje, jo thjesht duke qenë një ushtarak, por duke qenë i biri kujt ishte. Dhe sigurisht edhe austriakët, po, edhe valiu i qytetit, edhe porta e lartë, dinin se ç'bënte, ç'kurdiste, por sigurisht bësh edhe një lojë, dhe kjo është punuar, kjo lloj loje kështu, jo kaq enigmatike, enigmatike në sytë e njerëzve të zakonshëm, po jo kaq enigmatike në sytë e konsujve, ose po themi politikës asaj kohe që luhesh pikërisht ke Villa Paçet. Kjo vilë pastaj u shkatrua në 46-ën kur u hapë rruga. U shkatrua sipas meje në mënyrë irracionale, si janë shkatruar shumë gjërat mbas 45-ës në Shkodër. Urzuan torret me një gëzim të jashtëzakonshëm, ato torre ishin të përvetshme, nuk i kishte as kërkush në Shqipëri. Ishin modeli i vetëm british, jo në Shqipëri, por në gjithë territoret shqiptare dhe në Malzi. Nuk i kishte kërkush, nuk i kishte ndërtuar askush. Dhe në ato torre ishte mbledhur dikur internacionali, aty në atë vilë ishte shtabi i përgjithshëm internacionalit në 1913. Ishte konsullata e madhe, aty ishte admirali Barney, guvernatorët e parë të Shkodrës, që kanë formuar edhe bashkinë e Shkodrës. Prej aty janë mbledhur malësorët për të bërë aleancat, në atë oborë të vilës Paçet, janë bërë bisedat më të mëdhaja përsa i përket edhe independencës, pavarësisë së Shqipërisë dhe sidomos mos ndarjes së Shkodrës. Pra ndaj është e rëndësishme dhe jo se është thjesht sahati i Inglizit, por se duke qenë shtabi i përgjithshëm duke u vendosur britanikët, është luajtur dhe politika e madhe e kohës. A ishte padrejtësi Shqipëria londineze? Sigurisht ishte padrejtësi, po ishte edhe për të bërë ajo Shqipëri londineze, ajo që kemi sot. Shqipëria 28.000 kilometrave katror është Shqipëria londineze, e nuk do të prishet kurrë. Por edhe për të bërë ajo Shqipëri duhesh jo vetëm lobimi, po dhe sakrifica e madhe. Të mos harrojmë që edhe kur ka shkuar Isa Buletini ke Herbert në Londër për të takuar figurat më të mëdha, për t'i treguar që shiko edhe këta vegan malesh duan lirin, lobusit më të mëdhej janë sigurisht Miss Durham dhe Majori Paçet. Dhe ky është roli i tij i madh në Shkodër, dhe roli i vërtet i madh në Shkodër. Studimi, hulumtimi, raportimi, lobimi
në interes të shqiptarëve të Shqipërisë. Tashi, prishja e një brutalitet i zakonshëm i mas viteve 44-45 i këtyre vlerave të jashtëzakonshme e ka zvogluar shumë rëndësinë, ka lënë vetëm kullën e sahatit dhe një pjesë të asaj që konsiderohet pjesë gjysmë otomane. Por shatoja britanike u prishe gjitha, prishet me një mbledh dhe duke në fotografi që unë po nxjerr, ju po i shikoni, në mënyrë të gëzuar që po prishnin në mënyrë unë mund të them edhe copë njërë barbare, një kryvepër arkitektonike, cila ishte shatoja e majorit Paget, ose Villa Paget, ose e Lordit Paget, si do një thoni, po që në fakt ishte ajo ngrejhine madhe ku janë lëbuar dhe janë bërë bisedat më të mdhaja, me disfuqive të mdha, për pavarësinë e Shqipërisë dhe sigurisht në rrëthimin e madh të Shkodrës. Dëgjoni narrativën time për pikërisht majorin Paget, Lordin Paget. Majori Paget dhe sahati inglizit si historia e Lordit që loboi për pavarësinë e Shqipërisë. Në fakt nuk ka ndërtesë më e klasifikueshme si e ndryshme se sa ajo e quajtur në Shkodër sahati inglizit. Normalisht që në Shkodër ka ndërtime orientale të lukurzuara me një qytetëri shkodrane. Ka ndërtime të ideve të Idromenos që duan të sjellin Venecian. Ka dhe ndërtime austriake dhe italiane, por ka si askund një model britanik të plazmuar në një tradicionale qytetit vjetër. Pa tjetër, ky është ndërtimi i bërë nga Major George Thomas Cavendish Paget, 1853-1939. Si një nip i parit Markes Anglisi dhe djali i tret i generalit Lord Alfred Paget. Një major kavalerie, Foreign Service Uniform, major imperial, Warmery, djali i tret i Lordit Paget, që në Shkodër normalisht i thonin Lord. Ai ka kryer Wellington College dhe ka qenë i prirur për udhëtime dhe aventura, kurse në luftën ruso-turke 1877-78 ka qenë me forcat otomane si një pjesë e shtabit Suleiman Pashës. Ai ka qenë në Bullgari në kohën e kryengritjeve në Radopi, në Afrikën e Veriut, në luftën e Zuluve, por në shpërthimin e luftës greko-turke dhe kryengritjeve në Shqipëri. Ai ishte edhe u përshtat si jetesë në mënyrë të veçantë në veri të Shqipërisë dhe pikërisht në Shkodër. Në fakt, askush në mënyrë të qartë nga njerëzit e shkrimeve për sahatin anglisë dhe për Lordin Paget nuk është marrë dhe qartësisht me rolin e tij. Patjetër, nga ato dy është apasionuar si Hamdi Bushati dhe Paul Tedeschini, është treguar se si është ndërtuar dhe shitur sahati anglisit, si Lord Paget ka tentuar të ndërtojë të parën kish anglikane në Shqipëri apo protestane sikundër e konsiderojnë. Disi në mënyrë jo kaq precize. Kanë treguar gjithashtu se kishte dy stalon të lartë si kuerrace. Kanë treguar në fakt se i është bërë një rezistencë nga katolikët dhe besimtarët e tjerë në përhapjen e fesë. Është treguar dhe hipotezuar se mund të ketë qenë dhe agent, por është thënë se në fund e ka qitur shtëpinë rreth 3600 Napoleona ar. Megjithatë nuk është qaruar se çfarë roli kishte ky Lord në Shkodër dhe në Shqipëri. Është treguar dhe historie e orës kullës famshme, e cila në vitin 1968 emigroi në Gjirokastër, sepse Enver Hoxha e kishte pëlqyer gjatë një vizite. Dhe kjo orë nuk u kthye më. Po ka edhe histori me kapataj Stallier dhe për të vetmin protestant në Shkodër që quhej Drek Protestanti. Studiusi pasionant Bushati thotë Lordi Paget, mbasi bleu shtëpinë, planifikoi ndërtimin e një shtëpie në stilin e një shatoje, sikundër shihet edhe sot. Si pas lumtimeve tona, Lordi Paget nuk qëndronte vazhdimisht në Shkodër, a i më tepër vinte këtu në stinë e Dimnit dhe ishte i dhanën mas gjuhet i jetë. Me shumë përgjesh shkodranë, me shtemane katolikë, kishtë një njoftoni, misi, Lordi i posa qëndronte në Shkodër, ushtonte të trektinë antikiteteve. Normalisht që shtëpia administrojë nga mkamësi konsul Kol Suma.
Jo kaq shumë I zgjatur në biografinë e Paxhet, zoti Pushati vërteton se ai ka marrë shërbime nga turqit dhe Valiu. Por në fakt, nuk vërteton se Paxhet, si dhe të partë e tij, ka qenë në shërbimin ushtarak të otomanëve. Sidomos vetë majori I cili në kohën e luftës me grekët ka tentuar të vendosej me shërbim të portës, por për një vonesë nuk ka mundë të kryej shërbimet e tij. Ishte një ushtarak aventurier që paguaj nga fuqia e atërshme turke, por njihte shumë mirë Shqipërinë e Veriut. Shkodrën, në veçanti zakonet, gjendjen, politikën, varësi dhe patjetër kulturën në përgjithësi. Në fakt, për të fletë shumë pak si kontekst agjenturor, Humphrey Herbert, diplomat, agent I shërbimeve sekrete në momentin e pavarësisë Shqipërisë. Këti personi është afruar dy herë froni Shqipërisë, që nga viti 1911 e deri në vdekje në vitin 1923. Ka qenë antar I parlamentit britanik si konservator. Bashpunimi I afërt I Paxhet me diplomatin agent Herbert e bën shumë të besueshme edhe punën agjenturore dhe diplomatike të Lordit të Shkodrës. Ai, Herbert, vinte nga një familje fisme e kontes Carnarvon, si djalë I Henry Herbert, pasanik I madh të Rennes dhe Lord I Irlandës. Në vitin 1911, kur Lloyd George mori fuqinë, ishte ndër tre të rinj konservatorë të rëndësishëm në Britani. Herbert ishte një orientalist I thekur dhe fliste frëngjisht, italisht, gjermanisht, turqisht, arabisht, miki I Lorencit të arabisht, greqisht dhe, kjo është interesante, shqip. Por këtë gjuhë e fliste pothuaj si anglisht në ti, pa tjetër një figurë jashtëzakonshme e diplomacisë dhe inteligjencës britanike. Udhëtimet e tij në Shqipëri kanë qenë të shumta dhe të shpeshta, dhe ka qenë mbështetësi më I madh I pavarësisë Shqipërisë sipas udhëtimeve të tij veshur shpeshherë si fshatar dhe I maskuar në vitet 1907, 1911, siç u tregova edhe në memorandumin e Gërçës dhe 1913 rrëthimin e Shkodrës. Në fakt, e kanë akuzuar shumë për miqësinë e tij me Esat Pashën. Ai ka qenë konsulenti ekselent për konferencën e paqes dhe korrespondentët e tij të Shqipërisë janë ndobin e tyre, jo rastësisht Edith Durham, të Paqet. A I shkrua në mënyrë të jashtëzakonshme për delegacionin e shqiptarëve dhe komitetin shqiptar në Londër, sidomos për isa buletinin, që e kam bajtu në shtëpinë e tij për takuar me Sir Lloyd George-in. Por këtu, si sjarën qartë rolin e Major Paxhet, a I shkruan për këtë rast se çështja e coptimit Shqipërisë ka qenë elaboruar shumë nga shtypi. Një takim publik është thirrur në Connaught Rooms dhe nga një komitet I formuar në cilin isha zgjedhur si kryetar. Ata që morën pjesë në punën kryesore ishin Ryder, Mark Judis, zoti Paxhet dhe majori Paxhet që ka jetuar në Shkodër. Unë dhe ai, Paxhet, ishin të vetmit që kishim njohuri reale për vendin, kurse të tjerët ishin shtyrë nga dyshëri bujare dhe sensi I lirisë. Më vonë Miss Durham erdhi ne dhe ajo kishte kaluar vite punë në Shqipëri. Emri I saj ishte njohur si në veri dhe jug Shqipërisë. Më vonë është bashkuar me ne dhe kapiteni Evan McCurry, kemi pasur raportet ngushta dhe të vazhdueshme shqiptarët dhe kemi qenë besoj fundamental për të pasur avantazhe në vendin që në të kundërt do të mungonin. Shqiptarët që erdhën në Britani, më duhet të them se kanë prodhuar një impresion tepër të mirë. Herbert në të vërtetë zbulon rolin e qartë të majorit Paxhet, I cili kishte vite që punonte në nënsinë e kavalerit të pasurit anglikanit, filoturkut po themi, njohësit terrenit dhe aristokracisë vogël shqiptare, sidomos asaj në Shkodër. Pastaj normalisht ai ka qenë dhe një nga njerëzit e besuar të madhërisë së tij për të përcaktuar pavarësinë e Shqipërisë. Në çdo vend ku ka shërbyer, ky njeri me gjakun blu ka qenë një informator dhe krijues bindjesh diplomatike dhe politike në interes britanisë së madhe. Roli I tij në bizetimet e vështira të pavarësisë së Shqipërisë ka qenë I padiskutueshëm dhe normalisht duke qenë dhe mik I njerëzit numër 1 të shqiptarëve në Londër, Herbert, kuptohet, përse I përket peshës diplomatike ka bërë dhe diferencën për njohuritë që kishte. Ai ishte një njohës shumë I mirë për ndërrisë osmane, fuqisë saj dhe interesave në tërheqje, por një të mirë dhe ambicet e fqinjve balkanik të Shqipërisë. Megjithatë, për datën e famshme 28 nëntor 1912, edhe Lordi Paxhet ka vendin e tij në histori dhe patjetër njohuritë e tij nëpërmjet shefit Herbert. Kanë shkuar dhe në tavolinat e mëdha të Lloyd George. Paxhet ka mbetur jo shumë I trajtuar nga historia, pikërisht për diskresionin e tij dhe mbulesën e qëndrueshme si kavalier, si ushtarak dhe aventurier.
Por edhe si njëri që dëshiron të përhamte një religion tjetër që në Shkodër nuk e kanë përqafuar në atë kohë. Vërteta i ka qenë në Londër dhe hafër Herbert si diplomati që kishe peshen më të madhe në vendin e dur. Pastaj, nëse kanë mundur të bëjnë më shumë, apo jo, kjo është një diçka tjetër e cila vazhdon të elaborohet në historinë e njohës fakteve në vitin 1912. Në vërtet, ky ka qenë roli i qëndrueshëm i tij edhe në Shkodër. Pastaj i pëlqente shumë kalerimi dhe veshja e bukur e etnosit shkodran në arkivin e muzeut Shkodër, është një nga fotot unikale të tij, veshur me teshat e një qytetari të pasur të Shkodrës. Dhe patjetër, ai ishte në mënyrë të tij një dashamirës i shqiptarëve. Kjo foto e krahasuar me veshjen e tij si oficer i kavalerist duken si dy pika ujë në realitet. Tashmë, tashmënia e tij është akoma kulla e sahatit inglizit në Shkodër, që akoma nuk ka marrë vlerën e dur si urbanistike dhe historike.